Për të përkthyer planet javore të mësimit në distancë, shkoni në usterschools.org dhe klikoni në planet javore të mësimit në distancë. Lëvizni për të gjetur shkollën tuaj. Zgjidhni nga planet e ofruara mësimore. Zgjidhni nivelin e duhur të klasës tuaj. Navigoni tek extension i Google Translate në kryet e ekranit tuaj dhe zgjidhni përktheni këtë faqe. Pastaj, zgjidhni gjuhën që dëshironi që të përkthehet. Për të kthyer tek versioni original, klikoni tek Show Original.